Mbrëma të nderuar teleshikues të televizionit Globi, jemi rikthyer sërish në emisionin Vision. Sot do flasim për dizajnin grafik. Dizajni grafik hyn në llojin e arteve i cili shfrytëzohet me kombinimin e tipografisë, ilustrimit, fotografisë dhe shtypit, me të cilët me kombinimin e vizuel prezanton ndonjë ide apo porosi. Në kohën tonë dizajni grafik merret në mënyrë të barabartë me teknologjinë e re, siç është video, filmi, multimedia, kryesisht e lidhur me objektet, ambalazhi, dizajni industrial, dizajni hapësirave të ekspozuara, por edhe të arkitekturës dy-dimensionale dhe tridimensionale. Iftuar në emisionin Vision sonte është Safet Spahiu. I lindur në Prizren në vitin 1985, diplomon në Akademinë e Arteve në Universitetin e Prishtinës, ndërsa studimet pas universitare i mbron me temën proza në pikturën e librit, iniciator për themelimin e shoqatës mbarkombëtare për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore historike, antar i Këshillit për organizimin e 100 vjetorit të shkollës shqipe të Vashave të Prizrenit, si dhe i ekspozitës me karakter mbarkombëtar. Ka marrë disa çmime dhe numër të madh ekspozitash kolektive në Prishtinë, Sarajevë, Prizren, Gostivar, Shkup e kështu me radhë. Gjithashtu Spahiu është fitues i disa çmimeve dhe shpërblimeve si Flaka e Janarit, Pedagog i Dalluar dhe Ars Albanica. Profesor, faleminderit që pranuat ftesën të vinit në studion e emisionit Vizion. Është kënaqësia jona dhe gjithë stafit të televizionit Globi. Faleminderit edhe juve, kënaqësia është e imja. Dhe doja në fillim që të na njihni me profesionin e dizajnit grafik. Çfarë është dizajni grafik dhe a njeh shoqëria jon këtë lloj arti? Dizajni grafik faktikisht është lëmim më e re në trevat tona. Dhe në zanafilën e vetë si dizajn grafik e ka për shekullit 19, kur flitet si emërtim dizajn grafik. Për ndryshe, dizajn grafik merët me reklamën, me propagandën, merët me formësimin e revistave të ndryshme, librave, posterave, ambalazhimeve, shumë gjëra tjera. Faktikisht, kjo i përket dizajn grafik, për ndryshe dizajni në përgjithësi, është terminologji shumë e gjerë, që është edhe në industri, është edhe në krijimin e formave të propagandës, pra si reklamim i ndërmarrjeve apo krijimit të identitetit vizual të tyre, duke fillu prej logos, ngjyrave të ndërmarrjes apo institucionit korporatës, me lloje të ndryshme të brendimeve, pra brand dizajni, edhe shumë lloje tjera të propagandës apo vetë formësimit apo dizajnimit të pjesëve, për shembull, në industri, dizajnimin e veturave, mobiljeve e kështu me radhë. Po ju çfarë ju vështiu që të merrni me një profesion të tillë? A është profesion në fillim? Apo është pasion më shumë se profesion? Jo, është profesionin dizajni grafik, është profesion normal. I përket lëmisë së artit figurativ, dhe ajo që më shtyni mu, derisa nuk kishim shumë informata, diçka që është dizajni grafik, në atë kohë kur unë fillova të studioj, faktikisht para studimeve, unë doja të regjistroja artin, faktikisht pikturën. Mirë po, në atë kohë ishte hapur në Prishtinë dizajni grafik si drejtim, të cilin e udhëheqte profesor Shushrin Imani, dhe derisa unë dëgjova për këtë drejtim dhe pashte çka ka në atë drejtim, atër vendosa që të kaloj, pra të studioj drejtimin e dizajnit grafik në Fakultetin e Arteve në Prishtinë. Edhe kështu fillova. Pastaj u mësova ta kuptoj ndryshe artin e dizajnit, faktikisht.
Përveç dizajnit grafik ju edhe pikturoni. A mund na flisni pak më shumë rreth pikturës? Çfarë i ndërlidh këto të dyja? Po thash edhe në fillim, kjo është art. Unë jo vetëm edhe me pikturë, po merrem edhe me grafik. Me grafikën digjitale tash në kohën e fundit që është po jam marrë edhe me fotografi. Dhe të të pasioni im dhe e artit nuk është i kufizuar aty. Mirë po, unë e kam studiu dizajnin grafik dhe jem profesor i dizajnit grafik që jap landet e dizajnit grafik në Fakultetin e Arteve në Universitet Shtetëror të Tovës. Po, piktura gjdo herë ka qenë afër meje, gjdo herë kam pikturu jo ta lej anash edhe pse mire me diçka tjetër edhe mës pikturoj. Ndoshta kohë pas kohë ka pas një ndërprerje imja prej pikturës, jo përshkak se unë kam dashtë të ndërprerje, por rrethanat kanë qenë tila. Unë kam jetu në Prizren, faktisht, jam i lindur në Prizren edhe këtu kam ardhë në moshë të rritur, i martuar faktikisht. Zonja ime është prej Gostivarit edhe rrethanat politike e bonën që unë t'jem këtu. Po edhe atje kam pikturu, pëthem, edhe këtu. Mirë po ka pas një shkëputje kohore që ndoshta s'ka mujt me përmbush me pikturën, duke marrë me gjana tjera që ishen në atë kohë më të rëndësishme shumë se sa vetë arti. Nga gjeni frimzimin për të krijuar vepra artistike? Ndoshta mund të them atë që më frimzon është edhe përditshmëria, edhe ana sociale, edhe vetë politika, gjitha nga pak ndikojnë atë. Nëse mendon se çka kam pikturu deri tani, atë janë disa fazat mia në disa cikle që i kam punu në kohën kur kam qenë në Prizren, kur atje jetojsha, në qytetin tim, atëherë kisha një cikël timin që ndoshta ishte post fakultetit, post akademis, edhe me një start, mund të them ndoshta ma jo të pjekur si tani. Edhe ajo ishte cikli parë që fillova. Ciklin e dytë e kam punu që quhej pritja, më tepër në pritjen tonë, faktikisht në Kosovë, se gjana do të marrin kuptim më të mirë, do të kryen ato problemet që i kishin politike, do të rregullohen gjanat, çdo herë me një optimizëm të madhë, dhe në atë pritje ne çdo herë kërkojshim që pritja tjetë diku edhe e përfundume, të mbarojnë pritjet tona. Edhe psikologjia apo filozofia e kësaj pritje që unë e titulova ekspozitën time, ishte që pritja në fakt, kur pritet për diçka të mirë, koha në duket shumë e gjatë. Kur presim diçka një gëzim një sen, në duket më e gjatë koha, nuk kalon. Por në të kundër tënë, shembol do t'ju bërgosin edhe në datën e caktume do t'ju bërgosin edhe juve, ju duke të e kohë shumë shpejt për kalon dalimi me saj. Pra ajo, ana, ma te për dikimi mësi qik të ri. Edhe ajo pritje ne që pritëshem për Kosovën që do t'lirohet, do t'bot, faktikisht zgjatë të ma te për e ma te për, kjo ishte shprejën pak mënyrë më abstrakte në pikturat e mija. Dhe kjo cikli tret ishte antologjia e pritjes, që ishte një vazhdimësi prej punës që kisha bërë. Ekspozita ishte në Çifte Aman, pra Galerinë Nacionale në Shkup. Tash përgatitem për një tre, po pse do më vonë pra. A keni ndonjë teknikë të posaçme kur piktoroni ose edhe kur bëni ndonjë punim në fushën e dizajnit grafik? Po, mendoj se po, edhe tjerët më thonë se jam i veçantë në teknikën. Unë në pikturim përdori edhe zallin apo rërën, që është e përzgjedhur me ngjyrë dhe në jep reliefe në sipërfaqet e pikturës, cila natyrisht edhe me ngjyrën e bën më ndryshe pak pikturën, që ne në art e quajmë enformel ose assemblage këtë lloj teknike. Pra është teknikë e kombinuar, nuk është vetëm me ngjyrë në tenel, po edhe rërë kam si medium tjetër që përdoret. Çfarë dëshironi që të përcillni te ato që e pëlqejnë artin tuaj, pikturën tuaj, të gjitha veprat artistike tuaja? Çfarë dëshironi që të përcillni te masa më e gjerë?
A përqoni mesaje për mes veprave artistike? Për, naturisht, e thashtë edhe ma herët se mesajet e mi ishin nga gjithandej, dhe ana sociale dhe ana politike, ndërshta. Faktikisht, ajo që na preokupon neve, jo si politik ditore, po ndërshta një preokupim ma I gjërë pak në një mënyrë jo direkte. Pra, gjitha jo përfshijet në penelet apo në pikturat që I punoj. A mendoni se këtu kene dashuria për pikturën, dashuria për artin e dizajnit grafik rritet, apo shoqëria jon është indiferente ndaj kësaj fushë? Është karakteristike, ndoshta jo vetëm te ne, edhe në vende tjera në zhvillim janë gjëra të tilla. Nëse flasim për artin, atëherë më e afërt është flasim për ekonomin, çështjen e anën sociale të njerëzve, anën ekonomike të njerëzve që s'paku njerë duhet ngopen e pastaj të shohim diçka të bukur. Nëse ne nuk kemi mure, nuk kemi shtëpi, faktikisht që na duhet piktura. Nëse në atë aspekt e marrim. Mirë po, kjo ka ndryshu, kjo botë ka ndryshu tash, edhe pse një gjendje ekonomike dikur ka qenë edhe më mirë, kjo pjesë ndoshta ka qenë ma e kufizuar, ma e marginalizuar në aspektin e kulturës e artit figurativ. Të kesh pikturën në shpi nuk ka qenë trend dikur. Tash ka fillu, tash është ndryshe. Ndoshta them hapja universitetit ndikon. Ndoshta studimi i studentëve prej këtu në një vend tjetër faktikisht kanë studiu artin edhe në Prishtinë, tash edhe në Tiranë studion, edhe në Tetov. Edhe kjo e bën ndoshta më të ndihshme këtë punë që të zhërohet të rjeti i kulturës, të hapet ajo forme informimit ndoshta më tepër, të flitet për kulturën më tepër. Edhe shoqatat ndikojnë, pra shoqatat e artit, siç është shoqata Draudakum në nivel të Maqedonisë me Selin Gostivar, që ka bërë shumë aktivitete, pjesët cilës jam edhe unë, edhe tani mentalisht është një ekspozit humanitare të përgatit, dhe këto derisa ndodhin në një vend, atëherë edhe popullata faktikisht merë një njohuri, merë një dituri prej asaj, ngrit kulturën e vetë edhe arrin një nivel që faktikisht ne I shofim në botën, ta them, të krejtësisht tjetër të prendimit që ajo vlen diçka. Edhe kjo dal nga dal për më rinden edhe besoj se kam rinë një nivel një mjaftë mirë derisa Gostivari ka një numër të madhë artistësh figurative dhe janë aktiv, atëherë është mëkat që atë artë vetin mos mundën të prezentojnë, po të kenë publik, kujtë t'ja prezentojnë. Do të thotë që ju jeni optimist për rritjen e interesimit të shoqërisë? Pa tjetër. Kjo nuk bëhet të mrenda natës, po tal ka dal njerëzit e kuptojnë më mirë. Pastaj gjeneratat e reja janë më ndryshe edhe. Profesor, çfarë mund të flasim për ekspozitat e juaja? Cila ka qenë ekspozita juaj e parë? Edhe ndoshta disa emocione të ndani të bashkë me neve. Ekspozita jeme e parë ajo kolektive ishte me studentët, kur isha unë student, pra ajo është ekspozit vjetore e fakultetit me punimet e studentëve. Pra çdo vit në fakultet, në fund vitit kishim ekspozitën. Edhe çdo herë ndjeheshim pak si ma të rritun në aspektin e artistit, në çdo ekspozit që e kishim në çdo vit. Natyrisht ekspozitën e fundit atëherë kisha në vitin e 4-të si student, po edhe në ekspozitën e studentëve të ish Jugosllavisë në Sarajevë, që ishte e përbashkët, edhe aty pra ishte një nivel kur veç fillon ta marrësh veten. Ekspozita personale e imja ka qenë në Prizren, pra e para, edhe naturisht me punimet që I kam pas atje tash punime të cilat më vonë I kam ekspozuar shumë më vonë para luftës në Kosovë në një galeri private mandej diku rreth
30 apo 40 punime, të cilat më mbetën në galeri, edhe i zuri lufta, e pas luftës shkova të shof, kështu më mendoj se publikisht se kam thënë këtë, keni këtë ekskluzivitet, shkova të shof punimet nuk ishin aty, sepse kishin hyrë policia sërbe në atë galeri dhe i kanë shkatrur gjitha, ato që ju kanë dasht i kanë marrë, ato që kanë pas përmbajtje kombëtare portrete të Isa Boletinit e Bajram Curit, i kanë prej me skalperve të më kokat dhe i kanë lënë ashtu dëmtume. Edhe unë kur hyra i pashë se si është situata, vetëm bënë një ca fotografi prej atyre dhe ti mbaj për kur t'i kujtim. Pra, ato veprat e mija të parat nuk ekzistojnë, më vetëm fotografi kam, pra si dëshmi që i kam pas dikur. E me siguri janë diku, po... U pas kanë pëlqyer policëve serb? E, tash ajo kanë pëlqyer, ai kanë marrë vetëm ashtu. Po, sa u përket çmimeve të ekspozitat, keni marrë disa çmime, a mund të na flisni pak për to? Po, edhe kam, në festivale, nëse nuk gaboj. Kam disa çmime, edhe pse nuk kam dëshirë shumë të flas për çmimet. Është mirë që të punohet e pastaj çmimet vijnë vet. Çmimet i kam disa edhe në Kosovë edhe këtu në Maqedoni. Pra është çmimi për pikturë, kam marrë çmimin e parë në ekspozitën vjetore të shoqatës të artistëve të Maqedonisë Dllum. Çmim tjetër kam marrë Ars Albani kanë Prishtinë, kjo si quaj prapë në Prishtinë Euroart. Pra e ekspozita kolektive ku i pën çmimet. Natyrisht çmimin e shoqatës ton Draudakum këtu çmimi salloni ndëntorit. Edhe disa çmime tjera që momentalisht edhe s'm kujtohen. Momentalisht jeni profesor në Universitetin Shtetëror të Tetovës edhe në Universitetin e AAB në Prishtinë. A ka studentë të dalluar që ndjekin profesionin, a ndjekin me shumë përkushtim, me shumë pasion? Po, jam profesor në Universitetin Tetovës, ku jam profesor in ordinar, pra jam profesor i mbrendshëm, ndërsa në Prishtinë jam part-time në Universitetin AAB, ku njëtë ligjëroj pra në lëndët e dizajnit grafik. Ajo se a ka student, është ndoshta e kufizuar, sepse ne studentët që i pranojmë në Fakultetin e Arteve në Tetovë, i pranojmë në bazë të kritereve, pra është numri i kufizuar. Në dizajn grafik është për shembull 5 deri në 7 student pranohen në drejtim, ashtu është edhe në pikturë dhe drejtime tjera më pak ose më shumë. Dhe ai numër nuk guxon të i kalohet. Është e natyrshme, sepse për me qenë ligjeratat më të sukseshme, që studentet të mund të kuptojnë gjanat, atër duhet punohet në mënyrë individuale me ta, dhe me se cilin student duhet ndajmë një sasit kohës tonë për punën me ta dhe orët mbarojnë. Kështu që nëse ka shumë student duhet të shtohen orët edhe është pak problematike. Mande është ndoshta edhe si profesion specifik që nuk duhet ta tejkalojmë edhe të krijojmë hiperproduksion që nesër studentët tonë mos të kenë ku të punësohen apo mos të munden vetë privatisht të përfitojnë prej asaj, veç të studiojnë kote e kote, është ndoshta gjë e mirë. A ka ndonjë dallim prej studentëve në Tetovë dhe atyre në Prishtinë? Ka dalim, shof një dalim unë tjetër aty, jo pëse jenë më taft një apo tjetëri, jo se jenë më ditur apo jenë më inteligent, po thjesht varsisht se ku jeton. Nëse jeton një krye qytet ku ka muze, ku ka galerit ndryshme, ku komunikohet për dizajnin, atër informatat jenë më të afërta edhe për nxënësit të risajnë në shkollë të mesë, dhe mandej kur dojnë studiojnë i marrin informatat shumë më afër prej ngjarjeve që ndodhin aty. Në Tetovë, ndoshta studentët e artë në përgjithësi, sidomos dizajnit, jenë pak ma të kufizum në aspektin e marrjeve të informatave direkte, në internet mund gjemë plotësende,
Këtu e shofën start. Kur fillojmë, atër shofën se ata e në shumë të informum në Prishtinë, ndërsa në Tetovë fillojnë të informohen. Me bo komparacion në përfundim të studimeve, atër nuk isha bo dalim në atë, sepse studentët që janë Tetovë janë kompatibil me ata në Prishtinë atje. Janë nivelli, disa ka më të mirë, disa më dopë, natërisht, po janë të aftë për tregun e punës. A keni kushtet mjaftueshme në Universitetin Shtetëror të Tetovës për të realizuar të gjitha programin që ju e parashikoni për një vit akademik? Kushtet janë çdo herë të pakta. Ajo që ne kërkojmë... Flas për kushtet materiale, profesor. E kam parasysh. Ajo që ne kërkojmë që të jemi me kushtet e përëndimit edhe të mund punojmë si ata. Mirë po, kushtet tonë e në të i fillu prej objektit ku jemi tani, jënë jo adekuate, po pastaj edhe me pajisjet kompjuterike dhe digitale që na duhen neve, edhe shumë e shumë sende tjera, jemi mangu. Mirë po, tash e shofë se këto dite e bëjmë aranjimin e ekspozitës të studentve, që do tjetë për disa dit e hapur, unë e shofë nivelli i studentëve tanë me punimet e tyne thjesht është që mund të qojmë në Evropë kuda. Mësë flasë komparacionin Prishtinë apo Tiranë. Ai nivel mund tjetë edhe në Evropë i ekspozuar edhe pa kur farë. Mbështetja institucionale e institucioneve të cilat kam për detyrë të mbështesin të gjitha aktivitetet kulturore. A ju është pranë? Juve si artist, bashkë me studentët tuaj, me kolegët tuaj? Nëse flasim për artistët në nivel të Maqedonisë, atër është investimi apo institucionet që duhet të investojnë në këtë, janë të mangëta. Ministria Kulturës gjdo vjetë ka programin e vetë që financonë ekspozitat e ndryshme, udhëtimet e artistëve, projektet e ndryshme. Mirë po, e shofë se gjdo herë cungohë ata e punë. Onë mund të theksoj vetëm para dy vitesh. Fitova projektin për me shku qëndrim dy mujor në Paris, bashkë me Osman Demirin, fotografin. Dhe në atë botë, kur duhesht e të kryet financimi për anës të ministrisë, o tha se shkupi 2014 ne i ka marrë në në gjitha mjetet, mund të shkoni me mjetet e tua, pas taj ne t'ju këthejme t'ju bëm, pas allës e tila, e kështu që vendosa që më shkoj fare, dhe të gjej një kohë, ndoshta tjetër, kur dhe të plëcojnë këto nevoja tona të artistëve për me qëndru atje. Për ndryshe, kam pas disa projekte që janë finansu, edhe ekspozitat të vëherët që kam pas, po dhe të kemi edhe një ekspozit tash. Mirë, po financimi nuk është nivel të asaj që ti mbulon gjitha argjimet, edhe faktikisht edhe ashtu është nuk mbulon ministria krejt argjimet. Artisti duhet me punën e vetë me mbijetu në këtë finansim apo argjimet që i ka, për e mujtë të vazhdojnë punën. Edhe çdo ekspozit që bëtë investohet në një katalog, varsisht prej ekspozitës ku është qëka është apo transportin, të tabartin, nuk të tabartin të... Profesora, ka mirëqenje ekonomike si dizajner grafik në Maqedoni? Nëse ju supozojmë se s'do ishi profesor, a mendoj se do kishë një mirëqenje ekonomike si dizajner? Nëse flasim për dizajnin grafik, atër mund të mëllirish se po, ka. Të qenit artist është pak ma vështirë në këto treva, mirë po, dizajni nuk e ka vetëm pjesën e artit që e ka, po ka dhe pjesën komerciale të vetën, që mund tjetohet edhe shumë mirë, edhe ka dizajner në Maqedoni që jetojnë nga kjo, edhe jetojnë shumë mirë vile, me punën që e bëjnë për korporatat e ndryshme, ndërmarjet, qoshin publika, po, që janë private. Kurse si piktor thoni që nuk ka? Si piktor, ndoshta është edhe numri i piktorve që është mjaft i madhë dhe ndoshta
në një vend ma tepër i të bum, edhe kjo ndikon pak, mirë po, të kesh punë permanente, edhe punë të mirë të shkëllqyshme në prezentim në ekspozitat të ndryshme, atër mund të jetohet edhe prej asaj, se ka edhe artistë që jenë të pavarur, nuk punojnë askund edhe jetojnë prej pikturës vetë. Mirë po, nuk është tregë Macedonia. Nuk ka tregun që ka as Shqipëria, bile, nuk ka Macedonia se ka as a Shqipëria tregun. Në Shqipëri vlerësohen shumë atë për më duket, bile është opinioni i majt, se sa këtu, do të ka shqitje ma tepër në Shqipëri. Edhe në Kosovë, gjithashtu, po kërë flasim për tregjet që janë të shteteve ma të mdhaja, se është Turqia, për shemëll, atër ka shansë ma tepër të përfitohet për jasë. Studentët a janë optimist që nesër të korin sukses si dizajner grafik? Ajo është ndoshta pozitiviteti asaj që ata studiojnë atë. Edhe çdo herë mendojnë, jo vetëm ata, po mendojmë edhe ne si mësimdhënës të tyre, që studentët të cilët studiojnë të ne të kenë një treg të punës, të kenë ku të shkojnë, qofshin vetë në mënyrë private të hapin diçka të vetën, një studio dizajni, apo diçka që do të bënë, pra do të dizajnën për tregun e punës, apo do tjetë i punësumë në një korporat tjetër që miret me dizajnë, një dizajnë studio, që do të ketë faktikisht përfitimin e ti prej asaj. Edhe mund të them se ndoshta Shkupi është kryeqendër edhe ka disa punktet vetat ku punohet në një formë tillë edhe janë disa të sukseshëm. Pjesa i jonë shqiptare, ta them, Tetova ose Pologu, ende nuk e ka një nivel tillë të avancimit në tregun e punës. Kemi dizajner të mirë, po ende menaxhimi tyre nuk është bërë nivelin si cili duhet. Tregu jonë ka nevojë për dizajn grafik, ende nuk është mendimi i opinionit, apo të them më mirë, pronarve të ndërmarjeve apo korporatave të ndryshme se me dizajn ata do të angritin faktikisht edhe korporatën e vetë, po kur ju duhet diçka, kam një mik timin atje, do të më bënë diçka kështu apo diçka ashtu. Krijimin e identitetit vizual të një ndërmarje, komunikimin vizual të ndërmarjes, brendimin e ndërmarjes, brendimin e produkteve që i kanë ato, është ende ndoshta jo e qartë mjaft për pundhënësit. Edhe kjo nëse arrin, e mduket se veç është të ngushtu rrethi, nuk do të lejon dikush që që e ka një ndërmarje, që ka investu edhe ka fillu me punën me, në qoftë me prodhimin apo shërbimet që i ka, nuk do të lejon që një logo e ti do të duket e shëmtume, apo do të krijon një identitet vizual të korporatës vetë në mënyrë të gabuar. Edhe në prezentimin e saj çdo herë do të hasin probleme. Kështu që profesionistët apo dizajnerët grafik janë ata që do t'i bëjnë shërbimin e tillë në korporatave dhe ato do t'ja shohin faktikisht edhe të mirën e kësaj pune që aktualisht a jeni duke realizuar ndonjë projekt? Aktualisht jam të pikturu. Në nëntor kam ekspozitën në Shkup edhe është një cikël i ri që jam të e punu tash, po nuk do t'a publikoj shumë deri sa nuk më ri të bëj dhe veprën e fundit për atë ekspozitë e pastaj shifemi në ekspozitë. Për ndryshe me dizajnë grafik mirem permanent, atër kur ka nevoj dizajnoj varsisht prej asaj se qka duhet, edhe pra është një vazhdimësi e punës në stop. Ta që me studentët jeni duke realizuar një ekspozit? Po, është ekspozita vjetore e Fakultetit të Arteve, pra ekspozita e studentëve, puna që është kriju mrenda vitit, në dy semestra, ajo pun ekspozohet, është pra finalizohen gjanat, pikturat kornizohen, derden skulpturat në alqi, qoftë në drua, po qka kanë,
dizajnit printohen punimet, të gjitha ato varen morë dhe në gjitën kriot ekspozita, kështu që e prezentojmë vetë vetën në fund vitit. Këtë kemi çdo vit dhe çdo herë ne duhet ta tregojmë punën tonë. Mund tjetë ndryshe në fakultetet tjera, për shumë, ekonomik, juridik, kur diplomojnë studentët, nuk shifet, do të ndëgjohet dikur kura i punësohet atje dhe del rezultati, a është i mirë, apo së është i mirë. Te ne aty për aty çdo vit i prezentojmë punën e studentëve dhe shifet se sa kemi punu. Profesor, unë ju falemderoj që pranuat ftesën të merrni pjesë në emisionin e kulturës, në emisionin Vizion në televizionin Glob. Faleminderit edhe juve. Kënaqësia ishte imja. Besoj se takohemi prapë herave tjera. Patjetër. Ne ju urojmë sukses dhe shumë faleminderit. Faleminderit. Të nderuar të lishkues, Vizioni i kësaj jave mbaroi. Takohemi sërish javën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.